Luftrat e hapura në botë dhe situata e tensionuar në rajonin e Ballkanit për ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi duhet të jenë gjithmonë një alarm për Shqipërinë. Duke folur nga Shkodra, Peleshi tha se Shqipëria është një vend i sigurt si shtet antar i NATO-s, por gjithsesi kërkon që forcat e armatosura të jenë vigjilent dhe në gatishmëri. Jemi në mes të një rajoni të brisht. Shqipëria është mes të Ballkanit perëndimor. Fati mirë është që ne jemi antar të NATO-s bashku me 3 nga 6 vende antare ose pjesë të këtij rajoni, por gjithsesi konfliktet e fjetura të rajonit ton delikate dhe të brisht janë të lidhura padyshim me situatën e përgjithshme të sigurisë në botë. Ndaj duhet jemi më vigjilent dhe të përgatitemi. Ka ndonjë sinjal nga tensionet rajon? Të gjithë dim nuk ka ndonjë sekret që dy janë pikat më të nxehta të këtij rajoni, që është veriu i Kosovës edhe Bosnjë e Hercegovina, për shkak të leadershipit të Republikës Srpska. Ju i keni ndjekur zhvillimet e fundit. Për fat të keq, një pjesëtar i policisë të forcës policisë së Kosovës u mbeti i vrarë nga një sulm terrorist. I pyetur edhe për përfshirjen e forcave të armatosura në grupe kriminale, siç ishte rasti i dy efektivëve në vaun e Dejës në fund të nëntorit që rezultuan të përfshirë në vjedhje e djegje automjetesh, ministri Peleshi tha se janë raste të izoluara. I pranishëm në Shkodër në një aktivitet për rekrutimin e të rinjve, ishte ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, i cili tha se qëllimi është për të rritur interesin e të rinjve për të bërë pjesë e ushtrisë shqiptare. Që t'i bëj ftesë të rinjve të rejave nga Shkodra dhe nga gjithë Shqipëria që na ndjekin përmes mediave tuaja, të na bashkohen, sepse nuk ka gjë më të shenjtë dhe më dinjitoze se sa të jesh pjesë e forcave të armatosura. Ky dinjitet nuk është vetëm moral, por natyrisht është material, sepse ushtarakët tanë sot janë të mirë paguar nga një forcë e keq paguar në të ardhmen, në të shkuarën. Tani ne jemi në nivele më të larta të rajonit dhe po shkojmë me rritje çdo vit për të arritur mesatarin e vendeve të NATO-s sa i përket pagesave, shpërblimeve dhe paketës sociale të mbështetjes. Banda frymore e qytetit të Shkodrës bashkë me bandën frymore të forcave të armatosura performuan në sheshin para bashkisë duke e konceptuar edhe si fest këtë ditë. Të rinjtë e qytetit të Shkodrës shfaqën interes për të bërë pjesë e forcave të armatosura të repartit ushtarak të vau të Dejës.